Kryeministri Indis Narendra Modi ka shpallur fitoren në zgjedhjet e përgjithshme që u mbajtën në vend, megjithse partia e tij, Bharatiya Janata, partia e popullit indian, ka humbur vendin në parlament ndaj aleancës së partive opozitare, e cila doli më fort se shpritej pasi ka siguruar 232 deputet në parlamentin me 543 vende. Fitoria jonë është fitoria e demokracisë më të madhe në botë, u shpreh Modi para mbështetësve të tij të mbledhur në selin e partisë, ku theksoi se votuesit indian kishin treguar besim të pamat ndaj forcës së tij dhe koalicionit të Aleancës Kombëtare Demokratike. Rezultatet zyrtare të publikuara të mërkurën nga Komisioni Zgjedhor i Vendit treguan se koalicioni drejtuar nga partia e Modit ka marrë 293 vende në parlament, pra më shumë se 272 të nevojshme për të patur shumicën, por ky numër deputetë është shumë më pak se shpritej. Kjo është hera e parë që vetë partia e Modit nuk ka arritur të siguroj shumicën vetëm me votat e saj, pasi ka marrë 240 vende në parlament, shumë më pak se rekordi i 303 deputetëve shënuar në zgjedhjet e 2019-s. Kjo do të thotë se Modi ka nevojë për mbështetjen e partive të tjera të koalicionit, çka shumë cilësuan si goditje për 73-vjeçarin, i cili kishte shpresuar për një fitore historike. Gjatë fushatës, Modi ishte shprehur se partia e tij kishte të gjitha mundësitë të siguronte 370 deputet dhe aleatët 30.